Kompania italiane INC S.P.A. u shpallur zyrtarisht fituesja e tenderit për ndërtimin e linjës sekurudore Tiranë-Durrës-Rinas. Specialisti i infrastrukturës Leonard Jani në një intervistë për Adrianet ka dhënë edhe detaje në lidhje me zbatimin e këtij projekti. Kostoja totale e këtij investimi të miratuar që nga viti 2016 arrin në 92.1 milion euro, ku pjesat më e madhe, rreth 36.9 milion euro, do të mbulohet nga kredia e BERSH, para që do të përdoren për të bashkëfinancuar punimet e ndërtimit, si dhe mbikëqyrjen në punimeve që lidhen me projektin. Ndërsa 35.5 milion euro grant është parashikuar të mbulohet nga kuadri investimeve të Ballkanit Perëndimor, dhe pjesa tjetër prej 19.7 milion eurosh do të financohet nga qeveria shqiptare. Specialisti Jani sakson se kozgjatja e zbatimit të projektit do të jetë 30 muaj nga data e nënshkrimit të kontratës. Siç e keni marrë vesh, në 21 muaj të kaluar u bë tendri, hapja ofertave teknike ekonomike të tre firma pjesëmase dhe përfundimisht masim shqyrtuar ofertat. Firma italiane nga Torino u shpall fituese. Jemi në fazën e përgatitjes modaliteteve për nënshkrimin e kontratës dhe firma së nënshkrimit kontratës, që së shpejti do bëhet, do filloj shkëria nga puna, që faza pare këti implementimi të këti projekti është hartimi i projektit të zbatimit. Ndryshe nga herët e tjera, si mas specifikimit që dha dhe Bershi, projekti që parashikohet hartohet realizohet për 30 muaj, fillimisht ka 6 muaj fazën e hartimit të projektit zbatimit, projekt design që i themi ne, ku përfshihet superstruktura dhe infrastruktura linjës sekundore dhe stacionet sekundore nga Durrësi deri në Tirana PTT i themi ne. Projekti parashikon ndërtimin, rekonstruksion e linjës sekundore apo rehabilitimin nga Durrësi në stacionin Tirana PTT që është tek pesa e Kamzës, jo në Tiranë. Kështu ka qenë dhënë termet e referencës që para 7 vjetësh, kur filloi projekti. Krahas projektit, që është shumë e rëndësishme për ta dhënë dukje, krahas projektit për Tirana PTT, stacioni multimodal në Kamës, do bëhet edhe implementimi projektit i 4.5 km për ta çuar linjën e kurdhore, tek linja e munguar që quhet sot, në fund të bulevardit të ri të Tiranës. Kështu që projekti përfundon i gjithë, përveç rehabilitimit të linjës sekundore, ka dhe rilidhjen e rrjetit sekundor kryesor shqiptar me kryeqytetin e Shqipërisë Tiranë. Projekti parashikon nga pikpamja teknike një standard të shpejtësisë lëvizjes në 120 km/h, shpejtësi e projektuar. Po normalisht aty do ecet në shpejtësinë 80 deri në 100 km/h, për faktin se edhe stacionet e kurdhore janë rreth 10 metra afër njëri tjetrit. Dhe koha për shkrimit do jetë 20 deri 22 minuta nga Durrësi në Tiranë, në bulevardin e Riflas. Kështu që të gjithë qytetarët që janë në zonën Durrësi-Tiranës do të përfitojnë një alternativë transport shumë të përshtatshëm, shumë të shpejtë dhe ekonomikisht i mirë për ta në fjalë. Përveç saj ka dhe një impakt tjetër në transportin, jo vetëm ndërtuar, por të madhave, se do rritet shumë fluksi i madh që vijnë nga zona e Veriut, që kalojnë në këto zonën e Durrësit dhe Dvorës. Ndërkohë, ju thoni që në këtë projekt përfshihet pikërisht rikonstruksioni ose rehabilitimi të gjithë linjës së korridore. Po përsa i përket trenave, do të arrihet kjo shpejtësi me trenat që janë aktualisht apo do të ketë edhe një proces për këtë pjesë? Që në fillim të prezantimit të fondit, ne i kërkum firmë shoqërisë financuese që është WBF-i, i kërkum edhe financime për mjetet lëvizëse, se jemi në gjeshën që këto mjetet që ne nuk kapin në shpejtësinë 45-50 km/h nuk do të bënin efektiv projektin. Mendimi është që në kuadër të përfundimit të punimeve të zgjidhet problemi mjetet e transportit. Janë menduar mjetet hibride, të mos pjesa që do lëvizi nga Tirana dhe drejtim Trinasit, dhe një lokomotiva hibride elektrike, dhe pjesa e re 4 km është parashikuar të bëhet elektrifikuar. Kurse pjesa tjetër nga Durrësi në Tiranë do jenë trena shuttle, mund të jenë karburant, do të thënë shumë të leverdisur nga pikpamja e kursimit të karburantit, nuk ndodhin ambientit që kapin shpejtësinë e lëvizjes në 100-120 km/h. Nuk përjashtohet dhe mundësia, unë personalisht jam partizan i kësaj, që linja tipet me koncesion, pra përfundon linja e kurdhore, mund t'i japësh një shoqërie të huaj,
e cila do vi me mjetet e veta transporti, lokomotiva, vagona, për të përshkuar linën e korridore, ku drejt të gjitha detyrimet që kanë ndaj shtetit. Kjo është një praktikë që ndiqet në shumë vende të Evropës, në Gjermani, në Itali, në Francë, dhe domthonë është një transport që i ka dhënë shumë rezultate të larta. A do të cilë kjo rritje të tarifave për të përket biletave nëse do të ndodhë? Gjithmonë është një klauzol që transporti korridor auto i udhëtarëve subvencionohet nga shteti. Kjo do të thotë që është ligj edhe sot shumë ndodhë, që bileta mund të ketë një shpim të vëllin të kostës transportit, por do jetë aty që të përballohet nga qytetarët dhe shteti subvencionon transportin e korridorit turtar. A ka një ide se kur do të fillojë ky projekt të zbatohet në teren dhe kur do të përfundojë? Tash ju e thash, ndoshta kontrata mund të finalizohet në fund këtij muaji, ose 15 ditë para mund të jetë. Dhe afati i përfundimit është 30 muaj nga data në shkrimit të kontratës. Ky është afati i përcaktuar nga Bershje. Dhe kaq është dhe financimi që japin ata. Linja korridore Tiranë-Durrës do të shërbejë si për transportin e udhëtarëve, ashtu edhe për ato të madhrave.